është mbytur në barazim, pagoda, sfida me zvlaznis dhe kastriotit e shviduar në loro borici të shkodrës. Një hap falës në shtëpi i ky për skuadrën e Tomas Bërdaric pas i curis pozitive me tre fitore e ralazi. Pa vërsisht për pjekjeve, ku që blut nuk arritën të mposht një importjer një slihidi, kjo pa dyshime dhe për meritë të këtij të fundit. Kuj ishte e i tret në kampionat për Vlaznin, ndërko që në kraun tjetër, krutanet e ndreut u rikëthyn të kërezutatet pozitive pas dy humbjeve rala. Balazi. Vlem do të eksohet lufta është për sportive në fushën e lojës të kësa kasreoti e mbydi me 10 lojtarë në deshen pas në dërhyri së so është për nga mbrapa ndaj da Silvës. Në javën e arshme, vlaznia do tjetë mësafirin e të basan ndaj partizanin, dërko që krutanët presim bëllisin në shtëpi.